Moti i keq ka shkaktuar rrëshqitje të mëdha të dheut në lagjen më të vjetër të qytetit, Beqir Efend në Delvinë. Një masiv i madh dheu ka rrëshqitur mbi disa shtëpi, përfshirë edhe një qeparis 500 vjeçar, i cili u shemb së bashku me dheun. Banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente për të shmangur pasojat edhe më të rënda, ndërsa strukturat e emergjencës po monitorojnë nga afër zhvillimet në terren. Reshjet e fundit të shiut kanë shkaktuar rrëshqitje të mëdha dheu në lagjen më të vjetër të Delvinës në zonën e njohur si Beqir Efend. Një masiv i konsiderueshëm dheu ka rrëshqitur mbi disa banesa duke shkaktuar dëme të mëdha materiale dhe duke rrezikuar jetën e banorëve. Mes objekteve të prekura ishte edhe një qiparis rreth 500 vjeçar, simbol i zonës i cili u shemb bashkë me masivin e dheut. Pamjet tregojnë shkatërrimin e plotë të një banese ndërsa familja Shehu është detyruar të largohet menjëherë nga shtëpia e cila tashmë është e pabanueshme. Duam një ndihmë a një fond nga bashkia atë se se ç'do na japi nuk e dim që se këtu nuk jetohet ti të flemë këtu nuk flihet as as ditën jo të rrish edhe natën me këtë gjendje ne nuk kthehemi më të jetojmë si njerëz se mua m'u prish e gjithë terezia m'u prish m'u prish çdo gjë m'u prish të vish brenda të shikosh ka rënë suva shtëpia ka marrë plus siç është prishur çatia po ka marrë edhe deformim soleta. Kryefamiljari Ibrahim Shehu apelon për ndërhyrje të menjëhershme nga institucionet përgjegjëse duke kërkuar masa konkrete për stabilizimin e terrenit përpara se situata të përshkallëzohet më tej. Dje, dikush a me shaka me kështu më thot, më merr në telefon e më thot, do të jap një lajm të mirë, të ka rënë qeparisi edhe ta ka bërë shtëpinë pec. Mos u tall, i thash se nuk është shaka. Është e vërtetë, më tha. Ishim rrugës duke ardhur, kur vim këtu, pamë këtë gjendje. Aktualisht, familja Shehu është strehuar pranë të afërmve, ndërsa në zonë pritet përmirësimi i kushteve atmosferike dhe vlerësimi i specialistëve gjeologë për të përcaktuar nivelin e rrezikut. Sipas strukturave të emergjencave në Bashkinë e Delvinës, situata mbetet problematike për pjesën tjetër të lagjes, pasi kodra ka pësuar çarje të thella duke rrezikuar edhe dy banesa të tjera si dhe teqenë historike të zonës.